Rusia po punon me Serbinë në fushatën e dezinformimit dhe sulmeve kibernetike kundër vendeve të Ballkanit që mbështesin Ukrainën. Të deklaratë thot kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një intervistë për median britanike The Times. Shefi i qeverisë në Prishtinë thot se Kremlini po përdor lidhjet me Beogradin për të rritur tensionet në vendet e ish Jugosllavisë. Në Ballkan ne kemi Rusinë e vogël që është Serbia. Kur rusët nisën luftën në Ukrainë, Serbia menjëherë u rreshtua me ta. Mëngjesin tjetër tabloidët serb pretendonin se Ukraina ka sulmuar Rusinë. Ata po tregojnë mbështetjen e tyre me flamujt të Rusisë dhe shenjën Z, e cila është shfaqur edhe në veriun e Kosovës. The Times shkruan për tensionet e vazhdueshme në veri të Kosovës dhe incidentin më serioz të viteve të fundit, sulmin në Banjsk të kryer nga 30 persona të armatosur që hynë nga Serbia, të pajisur me armë të rënda. Dezinformatat janë fronti i dytë, shkruan media britanike, duke shtuar se portalet në gjuhën serbe i raportojnë zhvillimet në veriun e Kosovës si të provokuara nga qeveria në Prishtinë, kur ti beson se qëllimi i Beogradit me sulmin në Banjsk ishte që atë ta pasqyronte në arenën ndërkombëtare si një agresion fetar të qeverisë së Kosovës. The Times sjell në vëmendje investigimin e Birn, që zbuloi se Rusia ka ndërtuar një rrjet biznesmenësh, politikanësh dhe mediash në Ballkan që prej nisjes së luftës në Ukrainë. Kremlini tani po përdor dezinformatat në Ballkan, jo vetëm për të destabilizuar demokracitë brishta të rajonit, por edhe për të bërë krahasime false mes luftës në Ukrainë dhe bombardimit nga NATO të Beogradit në 1999 për të ndaluar luftën në Kosovë, thekson më tej media britanike. Lufta kibernetike është një tjetër shqetësim, thot Kurti. Disa ditë më parë, hakerat rus sulmuan websajtet e institucioneve në Kosovë, përfshirë të kryeministrisë dhe presidencës.